Gjerman, por dhe turistëve të huaj, apo jo? Nertil, tani do kemë... Sa shqiptar ke këtu me vete? Tu i jenë 60. 60 e 80 jenë brenda. Një atmosferë jashtë zakonshme, si mund ta përshkruashti? Ska më bukur, më bukur. Shiveni, Hamburgu ku që zi, gjithë Gjermania ku që zi. Kush i ka organizuar këto stadiume? Këto, më falë, këto autobusa. Gjithë, edhe tifozat ku që zi në bashkëpunim. Po ma shumë, pronari, shefi, e kemi këtu i dha autobusa së për ku që zi. Falimderit. Falimderit, dibra dhe... Nërtil, një nga shoferët e autobuzave ne e jashtë zakonshme pak rrugën me mirë kuptimin e tyre, por që gjithsesi gjithsesi është atmosferë që me të vërtetë si që the edhe ti e papërsëritshme dhe sigurisht pas Dortmundit shqiptarët kanë lënë vulën e tyre edhe në Hamburg dhe pa diskutim që e tillë do të jetë edhe në Düsseldorf. Me megafon janë tifozët me plisa më kokë. Nuk mundon flamurin shqiptar, por edhe i Kosovës për t'i dhënë gjithë ngjyrat e mundura dhe duhura kësaj feste të shqiptarëve në Hamburg. E jashtë zakonshme teksa shoh krah njëri tjetrit flamurin kuqezi dhe flamurin e Kroacisë, çka do të thotë se kjo ndeshje sot do të luhet në tribuna, do të luhet në stadium mes tifozëve pra dhe jo mes ekipeve, në kuptimin figurativ që këta janë fituesit e vërtetë të kësaj gare. Të këti qëndrimit për bashkët të kësaj atmosfere. Po vë duart në kokë tani nga emocionet nesti. Imaginohet ju që jeni aty se qëpar po përjetoni dhe po në përcilni këta atmosfer të jashtë zakonshme. Ju falenderoj shumë.